Jeta për të rrëtuar nga spaka është pyreshta, ajo që ne po diskutojmë, pra ndalja e një hemoragjie, pra që kjo mos të përdoret si precedent për të gjitha shahat e tjera, po. Pra, ministra po kërkon që t'i vërë fre një skandali, që realisht skandal, por jo në termin që punojnësit kanë bërë skandal, por në një skandali që shteti u ka rënë në qafë punojnësve dhe sot kërkon që ta mbaj ose ta mirë kuptojnë punojnësit dhe të mos i kërkojnë gjithë të drejtat e munguara, po. Ne s'kemi para sot edhe s'kemi pasur gjithë jetën, kështu që mos na i kërkoni dhe në këtë lloj mënyre pra kërkohet i bëhet një lloj presioni i qoftë edhe drejtësisë edhe gjykatave, sepse këto do të shkojnë nëpër gjykatat lokale. Qeveria i ka mekanizmat e shantazhit në mënyrë të përsosur sot me vettinge me të gjitha dhe mund ta ndal, por po bën presion edhe qytetarëve, atyre punonjësve që i ka punësuar po vetë në institucione, po thotë shko, mos e kërkoni këtë se nuk do ta merrni. Pra aty ku ose plasi, jo në masa të tilla. Aty ku plasi kjo lloj vatre, po kërkohet që të izolohet me të gjitha mënyrat, por duhet të shpjegojmë ndoshta pak edhe gjuhën që u përdor, sepse realisht mund të kemi, ndoshta nuk janë zbuluar dhe kjo mbetet për të hetuar, mund të kemi që ky lloj precedenti mund të jetë përhapur. Pra mënyra se si ka tendenca në fier, po, tha drejtori. Do të kemi parë që kanë filluar disa procese. Po gjykata nuk është shprehur akoma, kështu që ata janë. Kjo lloj arrogance, kjo lloj force që u përdor nga ministra, ndoshta është për të treguar edhe që shikon, ne na ka dalë situata jashtë kontrollit, kështu që po bëjmë shembujt këtu në mënyrë që mos të guxojnë të tjerë të shkojnë në tej. Ministria tha në literalisht që ne do të bëjmë shembull këdo që ka guxuar të shkojë. Po që për sa i përket çështjes është apo jo subjekti SPAK mund të jetë sepse duhet hetohen gjyqtarët, mund të hetohen ekspertët që kanë bërë kalkulimet e për llogaritjes së. Ma përgjegjësi penale një...